Ndryshe nga sa prite i fund vitej nuk ka sill fluks pran pikës kufitare të Muriçanit, para ditën e kësaj të premte, panorama në hyrje dalje ishte e tillë. Në Muriçan përpunohet me 4 sportele, 2 në hyrje dhe 2 në dalje, pran kësaj pike kufitare në 24 orët të fundit janë përpunuar për hyrje dalje rreth 3406 shtetas, nga të cilët 1842 në hyrje dhe 1594 në dalje, si dhe gjithsej 1236 automjete. Megjithatë, Pala Malazeze ka vendosur që fillim vitin e ardhshëm të ndryshoj procedurat e pranimit, duke filluar nga data 2 janar 2022, lejo të kalot kufiri me certifikat vaksinimi të plot me numërin e dur të dozave dhe nga doza e 2 të mos kenë kaluar më shumë se 6 muaj, me vërtetim se personi ka kaluar COVID-in jo më pak se 10 dit dhe jo më shumë se 180 dit nga testi pozitiv PCR ose i shpejt antigen. Në të dyja rastet, personi duhet të ketë patjetër ose testi negativ PCR jo më të vjetër se 72 orë ose testin e shpejt antigen jo më të vjetër se 48 orë. Kjo do të thotë që nuk është më e mundur hyrja në malin e zi vetëm me test negativ. Kjo mas shtrënguese më së shumti pritet të penalizojë qytetarët shkodran, të cilët janë punonjës ditor dhe sezonal në malin e zi. Por ky faktor duket se ka dhënë efektin e vet edhe tek lëvizjet, shtuar këtu masat e marra nga shumë shtete europiane me kufizime drastike lëvizjesh.